Alo. Nga telefono, zotri? Nga Cyrihi. Nga Cyrihi, kush do të jetë kryetari i LDK-s? Eli sipas meje. Po? Unë jam simpatizant i LDK-s. Po? Prej parit e deri t'mramit secili më e mirë se tjetri. Kurse prej qatyne të katër se i keni qitë aty, Po? A bon dy me Dy me i zgjedhë? Po. Po pse? Të pa, e pamundur mi nda, a? Jo, e pamundur, po, me të vërtet, e kisha bon Ramën ose Hikmetin. E cili mendon që do kishte sukses ndoshta LDK-ja me të kështu? Ma merr mendja Përparim Rama. Pse Përparim Rama, një shpjegim të shpejt, lutem, sepse... Pse që të shpejt për ta tregoj? Po, lutem. Sepse krejt Vetëvendosje janë çu n'kom, kundrej të vetmit Ramës. Po? E aty dihet se Rama është kandidati ma i mirë që i del përballë Albin Kurtit. Mm. Okej, e kuptova. Të faleminderit. Po, a kuptova, Ele, të përshëndes shumë, respekt. Edhe unë ty shumë, faleminderit shumë, të përshëndes, shëndet.